Teksa policia shtetit numëron 10.500 efektiv në radhët e sa një numër i lartë punojnë si shënë përjashtuar me firmë të drejtorit të përgjithshëm të policis Muhammed Rumbullaku. 13 efektiv rezultojnë të zhveshru nga uniforma politore. Ata kanë qenë me funksione dhe sektor të ndryshëm. Masë dëshkuese, është dërmar edhe për shkak të përfqires në veprimtarim paliqme apo në sile jo etike me qytetarët. Në total, nga fidhimi i vitit, 64 punonjës të policis janë gjëveshë nga dëtyra, edhe pse një numër i lartë punonjës i ta më pësë e shikonjë si sukses goditjen e këtyre e rastëve. Polici fundi që u përjashtua nga policia ishte Klisman Nikoli. A i ishte me dëtyrë në dretorin vendore të policisë lejës në patrull të përgjithshme. A i kishte marrë leje të kdretori për të shkuar në Itali për kurim, por jetimet atje zbuluan se policisë bashku me disa personat e tjerë ishin autor të vjedhjeve të disa zonat ndryshme të Italisë.